Një ditë pas qëndrimit të ambasadorit amerikan në Kosovë, Tracy Jacobson, e cila foli me një gjutashpër dhe politikanëve për krizën në Kosovë, duket se situata politike po zhbllokohet. Pas një takimi të mbajtur gjatë pasdites me skreut të LDK-s, AK-s, Nismës dhe Vetëvendosjes, bloku ka vendosur që të heqë dorë përfundimisht nga posti i kryetarit të kuvendit. Kryetari i Nismës, Fatmir Limaj, tha se opozita është gati të votojë dhe kandidatin e PDK-s për t'i dhënë fund gërçit politik. Limaj shtoi se për këtë ka njoftuar dhe presidenten. Koalicioni është i gatshëm në respekt të institucioneve kushtet të shmërisë dhe ligjshmërisë në këtë vend, ta votojë propozimin e subjektit që ka dhënë gjykata kushtetuese, natyrisht me propozim zgjidhjen që ka dhënë presidenti, e cila hapruk dhe garanton që shumica e qeverisë me vendin sipas kushtetutës. Pas ti qëndrimit të blokut ka ardhur dhe reagimi i kreut të PDK-s, njëherësh kryeministri në detyri Kosovës Hashim Thaçit. Në një koment në Facebook, tha që artikuloi dy opsione për formimin e qeverisë ose për zgjedhje. Tani ka dy opsione të vetme që duan marrë në konsiderat seriozisht dhe shpejt. Opsioni i parë dhe më i mirë është që të ulemi bashkë ashtu siç ka kërkuar dhe presidenti, dhe të gjejmë zgjidhjen më të mirë për vendin dhe qytetarët tanë të lodhur nga pritja. Ndërsa opsioni i dytë është që të ulemi përsëri bashkë dhe të vendosim se kur të caktojmë datën për mbajtjen e zgjidhjeve të reja të jashtëzakonshme. Zgjidhje të pjesshme dhe të improvisuara nuk do të ketë, sepse Kosova dhe qytetarët tanë duan qeveri legjitime, efikase dhe stabil. Një ditë më parë, ambasadori amerikan Jacobson foli me gjutashpër ndërsa ftoi palët për të zgjidhur sa më parë krizën politike në vend. Votimi i kreut të kuvendit i hap rrugë bisedimeve për formimin e qeverisë pas një krize të stërgjatur prej 5 muajsh.